Liderët e katër partive kryesore nesër pritet ta thonë fjalën e fundit, nëse zgjedhjet e parakoshme parlamentare do të mbahen më 11 dhjetor. Nikola Gruevski, Zoran Zaev, Ali Ahmeti dhe Mendu Thaçi do të takohen për të vlerësuar nëse po zbatojnë reformat të nevojshme për zgjedhje korrekte që dalin nga aneksi i fundit i marrëveshjes së Prishtinës. Një ditë para takimit, përfaqësuesit e LSDM-s thonë se nuk shohin asnjë pengesë që votimet të mbahen në fund të këtij viti. Ne jemi të mbindur se në dhjetor do të mbahen zgjedhje korrekte dhe demokratike për t'i dhënë fund kësaj qeverie kriminale dhe në pushtet do të vinë njerëz të sinqertë që do t'i zgjidhin problemet e qytetarëve. Vlerësojmë se do të plotësohen të gjitha kushtet për le të presin edhe takimin e nesërm, ku do të analizohen të gjitha obligimet për të cilët ram dakord në Korrik. Vlerësojmë se VMRO, DPMN-ja dhe BDE-ja nuk do të mund të ikin nga zgjedhjet demokratike, në të cilat do të marrin dënimin nga qytetarët, deklaroi Lupço Nikolovski, lidhje social-demokrate të Maqedonisë. Përveç LSDM-s, parti tjera VMRO, DPMN, BDI dhe PDSH nuk janë prononcuar për takimin e nesërm. Ndërkohë, një ditë para takimit të liderëve, ende nuk është kompletuar përbërje komisionit për monitorimin e medjave, që duhej të kishte ndodhur deri më 24 gusht. Opozita maqedonase pritet që nesër të publikojë edhe emrin e krye redaktorit të ri në televizionin publik. Mësohet se në krye të lajmeve të televizionit të Maqedonisë gjatë periudhës elektorale, do të emërohet gazetaria Santa Argirova, por përfaqësuesit e LSDM-s ende nuk e kanë konfirmuar zyrtarisht emrin e saj. Nesër është 31 gushti dhe sipas marrëveshjes deri në këtë datë duhet të definohen të gjitha detyrimet. LSDM-ja në të gjithë këtë proces ka qenë shumë transparente dhe ka informuar në mënyrë të drejtë gjithë qytetarët për obligimet e marra që do t'i kryejmë në kohë. Ta Lupçe Nikolovski, lidhje social-demokrate të Maqedonisë. Nëse palët nesër pajtohen për mbajtjen e zgjedhjeve më 11 dhjetor, në shtator do të formohet qeveria teknike. Do të anulohen ndryshimet e reja ligjore për kompetencat e ministrit të brendshëm, kurse gjykata kushtetuese duhet të prononcohet për kushtetueshmërinë e ligjit për prokurorin speciale.